studio ekonomin dhe juridikun në fakultetin PEP në Preshev. Regjistrimi ka filluar. Mirëmbrëma shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve në Radio Televizionin Preshevë. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Komuna e Bujanovcit do të ketë mbështetje të fuqishme nga Kosova, thot ministri Matoshi. Shoqata e shkrimtarëve Feniks mbajti orë letrare në shkollën Salami Allasi në Rauvis. Kryeministri i Kosovës shkarkon ministrin e pushtetit lokal. Rama takon me Matthew Palmer. Lajmet po i fillojmë gjerësisht. Kryetari i komunës së Bujanovcit gjatë ditës së djeshme u prit në një takim pune nga ministri i mjedisit dhe planifikimit hapsinor në qeverinë e Republikës së Kosovës, zotrit Fatmir Matoshi. Në kuadër të këtij takimi janë shtjelluar tema të ndryshme që janë në përkraje dhe interes të qytetarëve të komunës së Bujanovcit. Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor në qeverinë e Republikës së Kosovës, zotri Fatmir Matoshi, priti dje kryetarin e komunës së Bujanovcit, zotri Shaib Kambenin. Ky takim ishte vazhdimsi e takimeve të shumta që zyrtar nga Kosova po i zhvillojnë me kryetarin Kamberi. Në lidhje me takimin, ministri Matoshi deklaroi: Komuna e Bujanovcit do të ketë mbështetje në fushën e mjedisit. Sot gjatë ditës jam takuar me kryetarin e komunës së Bujanovcit, Shaib Kamberi, me të cilin kam biseduar për sfidat në fushën e mjedisit në këtë komunë. Gjatë këtij takimi kemi diskutuar edhe për krijimin e hapësira të gjelbra në Tërnoc, si dhe për pajisje me kontenjer familjar dhe kolektiv në komunën e Bujanovcit. Si ministri i mjedisit, falënderova kryetarin Kamberi për angazhimin e tij në fushën e mjedisit, ndërsa i premtova mbështetje të mëtutjeshme në të mirë të ambientit, thuhet në deklaratën e ministrit të mjedisit dhe planifikimit hapsinor në qeverinë e Republikës së Kosovës. Shoqata e shkrimtarëve Feniks në kuadër të aktiviteteve të saj gjatë ditës së sotme mbajti orë letrare, fillimisht me fëmijët parashkollor të paraleles së ndarë të entit parashkollor 8 Marsi në Rauvic, e më pas edhe me nxënësit në shkollën fillore Selami Hallaçi në këtë bashkësi lokale. Kjo shoqat ka filluar rrugtimin poetik për këtë vit kalendarik në për të gjitha shkollat e bashkësive lokale të komunës sonë dhe më gjerë. Karvani i shkrimtarve i Luginës sot vazhdoi aktivitetin e tyre letrar në paralelen e ndarë të qerdhes 8 Marsi Dega në Rauvis, si dhe shkollën fillore Selami Allasi në Rauvis. Në orën letrare që u organizua me fëmijët e kësaj qerdheje, karvani i shkrimtarve të Luginës u prit nga edukatorët dhe fëmijët parashkollor, me së rast lexuan poezi për më të vezlit nga poetët e pranishëm, Bilal Malisi, Nat Ramizi, Halim Asani e Harbim Veseli. Gjatë këtij aktiviteti pati edhe pika muzikore të ullhecura nga arsimtari muzikës, zotri Qenan Jashari, si dhe recitime poezish nga fëmijët parashkollor. Poetët e karvanit ngrohtësisht u pritën edhe nga drejtori shkollës Selami Allasi në Rauvis, zotri Amir Sulejmani, nga safi arsimtarve të gjuhës shqipe dhe nga nxënësit e ciklit të lartë shkollor. Edhe në këtë orë letrare morën pjesë dhe lexuan poetët Bilal Malici, Avni Shaqiri, Nat Ramizi, Halim Asani e Harbim Veseli. E në lidhje me aktivitetet konkrete e aktuale të shoqatës së shkrimtarëve dhe projektet për këtë vit, foli kryetari i shoqatës së shkrimtarëve Feniks në Preshev, Bilal Malisi. Po për vitin kalendarik 2019, neve shfilluam që nga muaj janar me shënimin e flakët së janarit në gjimnazin Skënderbeu në Preshev, mandej pa ditë vizituam shkollën e mesme teknike Preshevën në Preshev, për të vazhduar mandej gjithnjë them për këtë vit kalendarik në shënimin e 7 marsit ditës mësuesit në të gjitha shkolla shqipe në komunën e Medvegjës, ku e kemi dhënë detyrim ne si kryesi shoqatës, si karvani shkrimtar të Luginës, të vizitojmë çdo vit çdo 7 mars atë pjesë të ndarë të shqiptarëve, meqense ka një numër shumë të vogël të nxënësve, një numër simbolik, megjithatë edhe ata kanë nevojë për shënim të datave me rëndësi kombëtare dhe të njihen me poetët e pranishëm. Mandej kaluam prapë në Preshev me shënimin e 21 marsit ditës botërore të poezis, ku matëm 2 orë letrare dhe promovuam librin e Lirona Zukës me poezi në shkollën fillore Zenela Edini në Rajnës dhe në shkollën fillore Diturian Corotic. Dita sotit pra është vazhde aktiviteteve të cilat i kemi me plan program dhe me statut shoqatës, vizituam qerdhen, paralelen ndarë të qerdhes 8 marsit në fshatin Rauvis, ku
ishte shumë një knaqësi e madhe, se të gjitha grupmosha që gjenë në atë shkollë, apo në atë end parashkollor, ishin aq të këndshëm, recituan poezi të tyre, do të thotë poezi të mësuar përmes gjatë procesit edukativ arsimor, kënduan këngë, luajtën valle, dhe kështu edhe ne poetët që cilë shkojmë kryesisht për fëmijë, për më të vegjët, u dedikuam vargje atyre, lexuam poezi dhe ishte një orë shumë e mirë. Mandej kaluam në shkollën fillore Selami Allahi në Rovic, ku e përfunduam për sot, do të thotë këtë karavan të shkrimtarve, ku u pritëm nga nxënësit, nga territori e shkollës dhe nga arsimtarët apo profesorët e gjuhës dhe letërsisë shqiptare. Vlen të theksohet se interesimi nxënësve ishte në nivel të duhur. Ajo që ka më la përshtypje dhe është që të gjithë nxënësit, shumica asosh, kishi krijime autoriale poetike të cilat lanë përshtypje ne mu si kryetar dhe të gjithë kolegëve të mi që në të ardhme nga kjo shkollë të dalin pendat e reja në krijime poetike apo në zhanrat të tjera letrare, me qenë se shoqata jonë ka nevoj për të rinuar me krijues të rinj që të bëhen pjesë e karvanit shkrimtarve dhe pjesë e shoqatës sonë, dhe të ecim drejt sukseseve të planifikura të cilat i kemi për detyrë të bëjmë. Ne do të vazhdojmë tani me 23 prill dhe pret dita botërore e librit apo e botusit, ku të shohim në një aktivitet, ne kryesia do të vendonë në një aktivitet, apo do një orë letrare, apo do një trojez, trumullakët lidhur me lezim në librit, pse nuk lezohet libra, shkacet, pasojet, mos lezimit librit, kështu që ne do të vendojmë për këtë datë, me qenë se është afruar atë dy javë, dhe mandej do të qikojmë nga mujë të torë, do të vizitojmë shkollat e komunës Bojanosit, ashtu e kemi me planë. Por, do të kemi aktivitete përcjellëse në të ardhmen, si promovimet librave të autorëve preshevar, do të kemi do një orë letrare të pa planifikuar, por do të mbahen, kështu që me të drejtë them, me plot kuptimin e fjalës dhe fuqishëm me them këtë se shoqata shkrimtarëve Feniks, gjithsesi karavani shkrimtarëve të Luginës është lideri në rajon sa i përket aktiviteteve të cilat i zhvillon si në territorin e Luginës Preshevës, por edhe jashtë saj. Ne punojmë në baza vullnetare, nga pushteti lokal, përkatësisht nga komisioni për mjetë financiare, për shoqatët jo qeveritare, nga viti 2016 nuk kemi financuar asë një dinar. Ne punojmë baza vullnetare, asë nga faris nuk kemi ndonjë ndim, dhe kjo është ajo tragjikja, sepse vetëm se me kulturë identifikohemi si komb, ne kemi pasur kërkesat të paresura, si në kuvendin komunal të Preshevës, pashtu edhe të Bojanosit, përkatësisht këshilli komunal, ku disa prej tyre, më vjen keq ta them këtu publikisht, por do ta them se janë kundër kulturës. Dhe kjo u pa edhe me ngritjen e dorës kundër kulturës. Kjo nuk i shërben kombit tonë, me ngritjen e dorës kundër kulturës, kundër financimit të një shoqate e cila me të vërtet lën gjurmë të pashlyeshme në historinë e letërsisë kësaj jane. Shpresojmë se tarmën, shpresojmë si vjet barem, do të hapet konkursi për shoqata jo qeveritare dhe ne do të konkurrojmë me projektin e caktuar dhe shpresoj se duke do të bëjnë gabimin si viteve të kaluar, përkundër do t'i mallkoj historia. Në fund, kryetari i shoqatës së shkrimtarëve Feniks i ftoi krijuesit e rinj të kësaj shkolle të bashkëpunojnë me edicionin e botimeve të Feniksit dhe me këtë të bëhen pjesë e karavanit të shkrimtarëve të Luginës. Edicionin e lajmeve po vazhdojmë me informacionet më të reja nga rajoni. Kryeministri Ramush Haradinaj ka shkarkuar ministrin e administratës së pushtetit lokal, Ivan Teodosievic. Sot ka marrë vendim për shkarkimin e ministrit të administratës së pushtetit lokal, Ivan Teodosievic. Është e pa tolerueshme në gjuhë të tillë të urrejtjes nga ministri në fjalë, ka shkruar Haradinaj në profilin e tij në Facebook. Është e pa kuptimt se si një deri sot kolegi i yni shprehet me aq ignorancë, urrejtje dhe fyerje për viktimat e Reçakut, viktimat e tjera të regjimit, të Miloševićit dhe akceptimin dhe miratimin që ai i bëri territorit të këtij regjimi. Kjo nuk arsyetohet. Në qeverinë që unë e drejtoj nuk do të ketë vend për askë që në çfarëdo mënyre fyen të tjerët në bazë etnike, racore, fetare apo tjetër, e as atë që synojnë të akceptojnë politikat e tilla. Vendimi hynë në fuqi me njëherë.
Ambasadori i SBA-s në Kosovë, Filip Kosnet, citoi një fjalë nga preambula për të uruar 11-vjetorin e kushtetutës së Kosovës. Më vitin 2008, Kosova ka miratuar kushtetutën e saj, në të cilën thuhet se njerëzit janë të vendosur të ndërtojnë të ardhmen në Kosovë si një vend i lirë, demokratik dhe paqëdashës, i cili do të jetë atdhe i të gjithë qytetarëve të saj. Sot ne urojmë të gjithë ata që punojnë për të kthyer këtë fjalë në realitet, shkroi Kosnet në Twitter. 11 vjet më parë, 2 muaj pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, është ratifikuar Kushtetuta e Kosovës në kuvend, e cila hyri në fuqi më 15 qershor të vitit 2008. Kushtetuta është akti më i lartë juridik që garanton të drejtat dhe liritë themelore të të gjithë qytetarëve të vendit. Kandidatët presidencial udhëheqin fushat korrekte dhe të denjë dhe deri tani i përmbahen kodeksit të nënshkruar për zgjedhje korrekte dhe demokratike, kështu vlerësojnë analistët politik. Ka pasur vërejtje, provokime, po nuk ishte goditje të ulta mes tyre, ndërsa ballafaqimi i parë televiziv shkoi mirë, me shtrëngim duash edhe me përshëndetje të tre kandidatëve në fund të emisionit, përcjell Telegrafi Maqedoni. Analisti politik Albert Musliu thotë se kandidatët deri tani po udhëheqi fushat të mirë. Fushata nuk është në nivelin e zgjedhjeve që e dim si mund të jetë. Nuk përdorin goditje të ulta siç jemi mësuar. Megjithatë, është grup profesorësh. Deklaroi Musliu. Sipas analistit politik Petar Arsovski, kandidatët përgjithsisht përmbahen në nivelin e fushatës demokratike dhe korrekte, me disa përjashtime, por kjo nuk është diçka e madhe. Mendoj se fushata shkon denjësisht, ka shumë debate, qytetarët kanë mundësi të shohin kandidatët drejt për drejt, kështu që për momentin mendoj se nuk është problematike kjo pjesë, tha Arsovski. Kandidatët presidenciale, dhe pse thanë se janë kandidatë bipartiak, sipas analistëve nuk kanë arritur të ikin nga agenda partijake e partive politike. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama është takuar sot me zëvendës ndihmës sekretarin amerikan të shtetit Matthew Palmer. Top Channel, duke u referuar një burimi të pranishëm në atë takim, raporton se në takimin që ka zgjatur rreth 100 minuta, mësohet se vetëm pak kohë i është kushtuar situatës politike në vendin tonë. Zyrtari i lartë amerikan është ndalur gjatë në rëndësinë që ka për të ardhmen e Shqipërisë, çelja negociateve me Bashkimin Evropian, si dhe rolin strategjik që Shqipëria luan në NATO. Pjesë e bisedës Rama-Palmer ka qenë edhe dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, ndonë se tema aktualitetit politik në Shqipëri nuk ka marrë pjesë kryesore të vëmendjes. Mësohës e zyrtari Amerikan ka shprehur interes për ecurinë e reformës gjedhore, ndërkohë që ka përsëritur mesajin e dhënë edhe më parë nga Washingtoni dhe Bruxelli, se nuk ka asnjë arsye për të vënë në diskutim legitimitetin e parlamentit dhe të qeverisë. Ndryshe, nesër zyrtari i lartë amerikan do të takohet me kryetarin e PD-s Lulzim Basha, kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi dhe presidentin Ilir Meta. Radhën e kanë informacionet më të reja nga sporti ndërkombëtar. Sonte dhe nesër rikthehet edhe njëherë Liga e Kampionëve. Një nga ndeshjet në çerekfinale është ajo mes Liverpoolit dhe Portos. Reds është skuadra favorite, por gara më e madhe për klube shpeshherë din të na befasoj dhe për këtë kemi pasur shumë shembuj këtë sezon. Te vendasit Andrew Robertson nuk do të luaj për shkak të kartonëve, ndërsa Joe Gomez dhe Alex Oxlade-Chamberlain për shkak të lëndimit. Ndërsa të mysafirët, lista e atyre që do të mungojnë apo pritet të mungojnë është më e gjatë. Për shkak të kartonëve nuk do të luajnë Pepe dhe Hector Herrera, kurse në dyshim për shkak të lëndimeve janë edhe disa lojtarë titular. Në ndeshjen tjetër e cila zhvillohet sonte, dy skuadra për objektivin e njëjtë, gjysmëfinalja e Ligës së Kampionëve, Tottenham dhe Manchester City, do të përballen kundër njëri tjetrit për të krijuar historinë. Të Spurs nuk do të luajnë për shkak të lëndimit Erik Lamela dhe Erik Dier, ndërsa në dyshim janë Sergio Aurier dhe Fernando Llorente. Kurse të mysafirët nuk do të luajnë Claudio Bravo, Fabian Delph dhe Oleksandr Zinchenko, ndërsa në dyshim janë edhe Sergio Aguero e Kyle Walker. Ndeshjet e sontme dhe të nesërme fillojnë nga ora 21.
Federata Shqiptare e Futbolit ka përzjedhur Edi Rejan si teknikun e rallës italian në krye të kuqezimve, kështu raportojnë mediat nga Përtej Adriatikut. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbolit, Arman Duka, ka rënë dakord me teknikun 73 vjeçar në takim që ka zhvilluar në Bologna në fundjavë e tashmë pritet vetëm zyrtarizimi i marrëveshjes. Po si pas informacioneve që vinë nga Italia, ndihmësi Edi Rejas do tjetë Alessandro Calori, që ka përfunduar aventurën te Teranana. Kandidatët tjerë për postin e lëmë bosh nga Panucci thuhet se kanë qenë Besnik Hasi, Alberto Zaccheroni, Roberto Donadoni dhe Luigi De Canio. Tashmë fjala i takon presidentit Duka që duhet të zyrtarizoj sa më parë trajnerin e ri që të ketë kone mjaftueshme për të studiuar skuadrën kuqezi para dy eliminatorve të qershorit me Islandën dhe Moldavin. Presidenti i Realit të Madridit, Florentino Perez, është i gatshëm të paguaj qindra miliona euro për Kylian Mbappen. Perez raportohet se do të ndihmon në një farë forme Antoine Griezmann të transferohet tek ekipi i Paris Saint-Germain. Kjo do të bënte që Kylian Mbappe i skuadrës franceze të kalonte në radhët e ekipit të Los Blancos, sipas drejtorit kryesor Ogdiaro Eduardo Inda, ndërsa fliste për El Cringuito. Gjithçka i përket të ardhmes, por mund të ndodhë, tha Inda duke shtuar, Madridi është i gatshëm të ofroj 300 milion euro për Mbappen. Theksojmë se sulmuesi Tashe Sako është në radarin e skuadrës spanjole, e cila gjatë verës do të sjell shumë lojtar në radhët e veta. Ndryshe, 20 vjeçari deri më tani ka pasur 25 paraqitje për parisianët dhe ka shënuar 27 gola në të gjitha garat. Çmimi i madh i Britanisë në pistën e Silverstone duket se do të qëndrojë në kalendarin e botërorit të Formula 1. Liberty Media, që është në pronësi të këtij kampionati, është shumë pranë një marrëveshje me British Racing Drivers Club për rinovimin e kontratës. Lajm ky që u bë i ditur nga Financial Times. Liberty Media ishte vënë në kërkim të një zone të re për pistë të Formula 1 pas prezantimit të klauzolës për ndërprerjen e kontratës nga organizatorët e garës së Silverstone për shkak të kostove të larta. Por sipas Financial Times, kërkimet nuk shkuan mirë. Kështu që bisedimet me British Racing Drivers Club u intensifikuan dhe tani po shkohet drejt rinovimit të kontratës. Kjo lëvizje konsiderohet si një prapakthim nga ana e Liberty Medias, që më parë është refuzuar rinegocimin e kontratës me organizatorët e garës së Silverstone-it, të cilët kishin kërkuar kushte më të mira. Akordi që ishte nënshkruar me Bernie Ecclestone-in parashikonte një rritje vjetore me 5% të kompenzimit në drejtim të pronarëve të Formula 1. Le të shohim çfarë kanë parashikuar sinoptikët për ditën e sotme dhe të nesërmen. I ndjekim dhe njëherë titujt më të rëndësishëm për këtë edicion lajmesh. Komuna e Bujanovcit do të ketë mbështetje të fuqishme nga Kosova, thot ministri Matoshi. Shoqata e shkrimtarve Phoenix mbajti orë letrare në shkollën Selami Allasi në Rauvic. Kryeministri i Kosovës shkarkon ministrin e pushtetit lokal. Rama takon me Matthew Palmer. Të nderuar shikues, kjo ishte e tëra që kemi përgatitur për ditën e sotme, deri në edicionin e radhës, natën e mirë.